Të nderuar miq, nuk e di kush e ka pasur mundësinë rreth 2 javë më parë të shikonte kryetarin e Partisë Socialiste, zotin Rama, tek përkëdhelte një gomar. Po atë ditë, po atë ditë në fakt, po atë ditë kryetarit të partisë i ndodhi diçka tjetër, një incident i vogël me një bari, që nuk e tregoi. Teksa shkonte rrugës për të mbërritur në fshatin e destinacionit, gjeti rrugës një bari, një bari me një tufë dhensh. Dhe për ta vënë në siklet i thotë, po e gjeta se sa dhen ke ti aty. Do më japësh votën? Do t'jap një sheleg, i tha bariu, për votën flasim në fund. Atëherë, nëpërmjet kompjuterit u fut në Google Earth, një nga ata rilindasit e tij, dhe i thot bariu, dëgjoj, tha, ti ke 968 dele, i tha. Dakord, i tha bariu, merr shelegun. Votën, i tha ky. Votën, i tha, mbasi të bëj një pyetje unë, i tha bariu. Po ta gjej unë, i tha, se ça jeni ju. A do ma ktheni mbrapsht atë që morët? Dhe dakord, i thon këta, do ta kthejmë mbrapsht. I thot, ju duhet jeni nga këta të opozitës. E pa, si e gjete, i tha? E para, i tha, vini pa ju ftuar kush. E dyta, tha, na tregoni gjithmonë gjëra që i dim. Dhe e treta, i tha, të lutem shumë më kthe qenin se më ke marrë qenin dhe jo shelegun. Zoja.